Vallaj bilaj, unë me vërtet po dukem shumë e qetë. Po, jam duke shpërthy nga kënaqësia. Është tjetër gjë kur ato feedbacket pozitive të japin, domethënë që të japin klientët, vinë kështu me fjalë apo me gjëna, dhe është tjetër gjë kur ti shikon në sytë e tu për më tepër 200 herë të zmadhume nga skin testi. Nëse mbani mend këtë foton, e kam bërë dhe me video, është bërë para 6 ditësh, mund ta shikoni, mund ta vërtetoni, mund ta ndiqni vetë, domethënë, dhe sot, pas 6 ditëve flasim, pas përdorimit të scrubit, për lëkurën edhe për të eliminuar, domethënë deri në thellësi për të bërë eksfolimin e çdo papastërtie, të nxjerrjen e çdo papastërtie të baktereve etj etj. Scrubi, përgatitja e kundra akneve dhe ushqyesi i vitaminës C dhe çunin e kemi me këtë pamje këtu të madhuar 200 herë. Pra, siç po e shikoni, bakteri është zhdukur, lëkura e tij ndrin dhe ideja është që ka akoma punë, domosdoshmërisht se janë vetëm 6 ditë, por që bravo Anxhi, vetëm me 3 produkte vetëm natyrale. Në qoftë se e çoni menjen të përdorni produkte kimikate për fytyrën, hiqeni nga truni, vetëm bio për të zhdukur aknet tuaja, të gjitha infeksionet e lëkurës, çdo gjë që keni, vetëm bio. Dhe ku është bio? Ku është emri im?